Përshëndetje miq, jemi në një periudhë shumë të rëndësishme të vitit ku duket se dashuria merr formë konkrete përmes veprave të mira. E tillë ka qenë nisma Këpucët e Krishtlindjes, një nismë nisur nga Media 7 në gjithë këto vite. Duhet thënë që ky është viti i 8 i kësaj nisme të bukur që ka prekur, ka gëzuar me mira fëmijë në të gjithë Shqipërinë. Nuk është dhuruar vetëm një palë këpucë dhe shumë buzëqeshje, por është treguar dashuria e Krishtlindjes. Për të folur më shumë për këtë projekt, ne kemi të ftuar në studio Jona Aviso, është drejtuese programacioni në Media 7, e cila do të na flasë për vazhdimsinë, për ndikimin dhe emocionet e kësaj nisme ndër vite. Jona, mirë se na erdhe në studio. Përshëndetje, Nela, është kënaqësi që të mund të flasim për Këpucët e Krishtlindjes, që është një projekt shumë i dashur për mua, po edhe për të gjithë ne si staf në Media 7. Shkënaqësi, Jona, të kemi këtu dhe ju përgëzoj që ju po e vazhdoni këtë traditë të bukur të Media 7, por duke qenë se ky është viti 8, fillimisht mund të na tregosh sërish si nisi dhe çfarë ju shtyu të realizoni këtë nismë kaq të bukur. Më duket e pabesueshme që kanë kaluar 8 vite nga momenti kur gjithçka filloi. Ishte prag i Krishtlindjes, vitit 2018, dhe dëshira jonë ishte çfarë mund të bëjmë për t'i bërë dëgjuesit pjesë të asaj që ne bëjmë gjithmonë, për ta bërë Krishtlindjen tek ta diçka më praktike. Të gjithë dëshirojnë të japin për Krishtlindje, dëshirojnë të bëjnë diçka që shkon përtej të zakonshme së tyre. Dhe ndërsa ishim duke rrahur mendimet, pikërisht folëm për Këpucët e Krishtlindjes. Tham, pse jo? Le të mendojmë për fëmijët që kanë nevojë, që të marrin një dhuratë të veçantë për Krishtlindje. Jo thjesht një dhuratë si çdo dhuratë tjetër, lodra, gjithçka tjetër që pa diskutim fëmijët gëzojnë me çfarë do lloj dhurate, por le të jenë një palë këpucë, pikërisht për simbolikën që ato japin, ndërsa një fëmijë i mbath bashkë me to i jep atij dinjitet dhe pa diskutim që jep vetbesim në veten e tij edhe në gjërat që ai bën. Zakonisht jemi mësuar ose kemi parë dhurime të shumta, po ishte formë shumë e veçantë të dhurosh një palë këpucë. Çfarë ju ka shtyr dhe motivuar që ju ta vazhdoni këtë nismë, sepse ju nuk keni ndaluar as gjatë pandemisë, as në kohë të vështira, por vit pas viti jeni duke e gëzuar me qindra fëmijë. Edhe e keni kthyer, siç thash, në një traditë të bukur. Mua, domethënë realisht mendoj momentin kur filloi dhe kur vjen dhjetori dhe themi, hajde të flasim për Këpucët e Krishtlindjes, vërtet kanë kaluar 8 vite. Domethënë duket vërtet si një kohë, por që ka qenë e mbushur me shumë ndodhi dhe shumë ngjarje që na kanë risjell sërish, mund të kenë ndryshuar pak fokusin ose mënyrën se si këpucët janë shpërndar për gjatë një sezoni të caktuar, por çdo gjë ka vazhduar. Ne kur filluam ishte një dhjetor, po i quaj të zakonshëm përpara pandemisë, sepse gjërat kanë ndryshuar shumë më mbrapa, por menjëherë vitin e dytë u përballëm me tërmetin, me cilin u trondit Shqipëria, edhe Këpucët e Krishtlindjes ishte aty pikërisht për të ndihmuar fëmijët e prekur nga tërmeti, fëmijët që në ato kohë jetonin në çadra apo ishin shpërngulur nga banesat e tyre edhe jetonin diku tjetër. Në vitin 2020 kishte shumë pikë pyetje, por prap sërish ne vazhduam Këpucët e Krishtlindjes. Pse? Sepse kishte nevojë dhe kishte fëmijë të cilët gëzonin nga kjo dhuratë e marrë mbase në kushte paksa më të vështira. Arsyeja pse ka vazhduar ka qenë përfshirja e dëgjuesve. Ne pam që me vitin e parë që dëgjuesit ishin unë jam gati. Unë dua ta mbështes këtë nismë, unë dua të vi me ju të mbledh këpucë, unë dua të vi me ju të shpërndaj këpucë, unë dua të dhuroj para që ju mund të blini këpucë sepse nuk jetojnë në Shqipëri. Të gjitha këto reagime kanë bërë që ne të mos e diskutojmë a do të vazhdoj Këpucët e Krishtlindjes, por thjesht të jemi aty për ta vazhduar. Si ka qenë ecuria, sa ka ndryshuar pra fushata nga viti në vit? Nisi fillimisht me një grup fëmijësh, me një palë, me disa këpucë, edhe u zgjeruat pastaj, e duket se ka marrë një rritje të madhe, kërkesat janë të shumta, po edhe
pakot janë shtuar. Po, faktikisht kur filloi ne menduam këtu do të plotësojmë nevojat e disa fëmijëve që janë rreth i qark Tiranës, do të shikojmë në lagjet më të varfra ku ka nevojë pak më të madhe, do të marrim informacion nga kishtat lokale, cilët janë fëmijët që kanë më shumë nevojë ose nga organizatat që punojnë me fëmijët në nevojë. Dhe kështu filloi gjithçka, ndërsa plotësuam të nevojë, dëgjuam nga pastorë të tjerë nga rrethet që nevojat janë të mëdha edhe në qytete të tjera. Dhe filluam aty një angazhim tjetër ku në vetë këto qytete do të ndodhte e njëjta gjë. Pra ne do të ishim një suport mediatik, do t'i ndihmonim që të përhapnin lajmin që ne jemi duke mbledhur këpucë të reja edhe në Korçë, edhe në Lushnjë, edhe në Shkodër, dhe nëse ju dëshironi mund t'i jepni dhe këto këpucë do shkojnë për fëmijët e qytetit tuaj. Ka pas raste që na kanë kontaktuar nga qytete ku po themi nuk ka pasur një prezencë ose një vend grumbullimi për këpucë të reja, dhe dëshira jonë më e madhe ka qenë nëse ti do që të dhurosh një palë këpucë të reja ose 2-3 palë, atëherë gjej një familje në qytetin ku ti je, në fshatin ku ti je, dhe shkoj e dhuroj një palë këpucë. Ne do të ndihmojmë nëse do t'i bësh pjesë të kësaj fushate për t'i paraqitur, po themi, si pjesë të këpucës Krishtlindjes, por le të jetë si diçka që vazhdon kudo ku ti je, tamam si një dritë e vogël që ndriçon aty ku ti je, ku ti ndodhesh. Por kjo gjë na ka gjetur absolutisht në befasi, sepse ne kemi pritur të ishte diçka këtu tek ne, por Zoti bëri që atë përhapej në Lushnjë, në Korçë, në Shkodër, madje edhe nga Kosova ne shpeshherë kemi marrë kërkesa për të mund ta çuar dhe atje këpucët e Krishtlindjes. Dhe për te anës materiale dhe thjesht një kutije, thjesht një pale këpucë, çfarë mesazhi ka përçuar këpucët e Krishtlindjes për te kësaj? E përmenda pak në fillim që një palë këpucë të reja i japin një fëmijë dinjitet. Edhe unë e them të reja dhe arsye pse e them është sepse e di që fëmijët në nevojë mund t'ja dalin fare mirë dhe me një palë këpucë të përdorura. Por ne duam që t'i japim atyre vetbesim. Ata shkojnë në shkollë çdo ditë, në ditë të ftohta, mund të jetë vendi me dëbor, në shumë zona të veriut të Shqipërisë është shumë e vështirë të shkosh në shkollë një ditë dimri, dhe ata kanë nevojë të ndihen jo vetëm ngrohtë në këmbët e tyre, po të ndihen të sigurt. Ndërsa shkojnë në shkollë, me siguri që nuk kanë për të ndier më pak nga shokët e tyre, nuk kanë për të ndier të varfër, do ndihen më të sigurt, do të mësojnë edhe më mirë, do të japin rezultate edhe më të mira. Prandaj nëse ne shikojmë këpucën në tërësi edhe një këpucë të re, një palë këpucë të re sikurse ne kemi kërkuar, i japim këtyre fëmijëve dinjitet edhe i japim siguri për të ardhmen e tyre. Dhe dashuri, pra, në një farë mënyre lidhet me thelbin e Krishtlindjes dhe dashurinë që duhet të ndajmë me të tjerët. Perëndia dha për Krishtlindje dhe ne dëgjojmë shpesh të mesazhe dhe Perëndia dha më të mirën. Dha Jezusin birin e tij, edhe ndërsa ne mendojmë për të dhënë diçka, pa diskutim që dhurata e një palë këpucë të reja na lidh dhe na kujton pikërisht dashurinë e Perëndisë. Kujdesin që ai ka për ne çdo ditë, pa diskutim që i kalon dimensionet, shkon përtej kësaj, por është një dhuratë simbolike këtë herë për ta çuar tek fëmijët. Po, edhe në fakt kanë marrë dhurata jo me qindra, me mijëra fëmijë. Dhe le t'i kujtojmë bashkë se duke qenë se edhe unë kam qenë pjesë e kësaj fushate, edhe një herë ti preke pak qytetet ku këpucët e Krishtlindjes kanë shkuar, kanë udhëtuar. Faktikisht zonat ku kanë shkuar janë të shumta. Ne kemi filluar me Tiranën dhe rrethinat e Tiranës, kemi qenë në Thuman edhe në komplet fshatrat e prekur nga tërmeti viti 2019. Po, e mbaj mend. Në zonën e kombinatit në Tiranë, kemi vazhduar në Lushnjë, në Durrës, në Shijak, në Korçë, edhe në shumë rrethina domethënë në pjesën e Korçës duhet ndalem sepse këpucët kanë shkuar në ato fshatrat e thellë të Korçës, ku mësuesit na thonin që çfarë bekimi kanë qenë këto këpucë, këta fëmijë vinte ne me shapka. Domethënë kanë shkuar në zona që janë të paarritshme dhe shpeshherë janë dashur që ne të marrim me qira makina të veçanta, të larta në mënyrë që të mund t'i arrijmë këto vende. Në Shkodër gjithashtu, në të tjera qytete të veriut të Shqipërisë edhe fshatra, pra pak a shumë ka qenë diçka që neve nuk
unë nuk e kam listën, më duhet një listë e gjatë me qytete, por që dëshironi të shkoni apo edhe mund të shkoni edhe disa herë në vendet ku keni qenë sipas nevojës. Këtë vit do të jemi në qytetin e Pukës, pikërisht do të jemi duke ndihmuar fëmijët në atë zonë dhe në fshatrat përreth për të marrë një palë këpucë të reja. Jemi gjithmonë në të njëjtën situatë, flasim për një vend ku fëmijët përballen me vështirësi ekonomike, ku kanë vështirësi të shkojnë në shkollë, dimri është i egër, edhe ne i ndihmojmë që ata të mund të venë si të gjithë fëmijët e tjerë. Në Pukë, Shkuksi është tropoja, vijojnë. Jo, absolutisht nevojat janë të mëdha. Dhe ne vazhdimisht çdo vit ne jemi surprizuar sepse kur ne kemi nisur, kemi pasur një fokus caktuar në qytet caktuar, po aty nga mesi nëntorit, nga mesi dhjetorit ka ardhur një dhuratë më e madhe që na ka bërë pastaj të shkojmë në një qytet tjetër, në një grup tjetër fëmijësh, të cilët nuk kishim menduar se do të shkonim. Po, dhe është pikërisht kjo pako në tavolinë. Po, edhe unë i mora këto sepse ne kemi filluar grumbullimin tashmë që nga fillimi i nëntorit. Në këtë mënyrë paketimi që nga fillimi i nëntorit ne kemi filluar të reklamojmë faktin që këpucët e Krishtlindjes rikthehet dhe kanë ardhur dhe këto këpucët e para që ne i paketojmë me këtë amballazh duke vendosur gjinin e fëmijës dhe numrin e këmbës dhe pastaj i vendoset edhe një emër për fëmijën që do i takoj këto palë këpucë. Janë këpucë cilat ne kur i përgatisim me shumë dashuri, lutemi për fëmijët që do t'i marrin këto këpucë, që ata të mund të ecin të vërtetën e Perëndis, edhe Zoti me siguri që ka një plan për çdo krijesë të tij, fëmijët janë shumë të dashur për Zotin. Dhe dëshirojmë që ndërsa ata i mbathin këto këpucë të jenë të mbuluar edhe me lutjet tona. Edhe të atyre që i kanë dhëruar këpucët. Patjetër, sigurisht. Edhe ata kanë pjesën e vet të falënderimit dhe mirënjohjes, duke qenë se ti ke qenë pjesë e kësaj fushate, jo vetëm në anën mediatike, për të treguar çfarë ka ndodhur dhe ku keni qenë vit pas viti. Po ti ke qenë përveç që ke marrë pjesë edhe duke i paketuar, se kam qenë vetë aty, por ti ke qenë vetë në terren dhe ti e ke prekur nga afër realitetin e atij momenti, atij gëzimi. Mund të na tregosh pak se si e ke përjetuar ti personalisht çdo moment atyre ditëve? Në shumë nga këto vendet ku ne kemi shkuar kanë qenë rrugë me balt, domethënë edhe fëmijët i shikoje që i prisnin ato këpucët e reja. Dhe në shumë momente unë realisht në fillim nuk mendova që fëmijët do gëzojnë për një dhuratë, mbase ndonjë makinë, ndonjë kukull, dhuratat që gëzojnë fëmijët, po nuk ma kishte marrë mendje që kur ata hapnin kutinë të gëzonin aq shumë për një palë këpucë, ti përqafonin këpucët e tyre. Edhe ti merrnin dhe të mos i vishnin, të shkonin prapë në shtëpi me këpucët që kishin, sepse nuk donin që t'i bënin pis këpucët e tyre të reja. Absolutisht që kjo është diçka që të prek zemrën, po edhe ajo buzëqeshja e tyre, gëzimi që ata mbajnë, është diçka që unë nuk gjej fjalë ta përshkruaj, por kudo kam parë këtë gëzim në sytë e këtyre fëmijëve. A ke diçka konkrete, një moment ose një histori që të ka mbetur në zemër gjatë gjithë këtyre viteve shërbimi? Më kujtohet në një nga vitet kur ne kemi shkuar në një fshat të Beratit dhe kemi dhënë këpucë, aty ka qenë një nën me 3 nga fëmijët e saj. Një prej tyre ishte beba, ajo e mbante në krah, dhe 2 fëmijët e tjerë, ata ishin me këpucë të grisura, njëra me shapka. Domethënë kur ti shikoje ishe wow, Zot, domethënë si nevoja e tyre është kaq e madhe, çfarë janë një palë këpucë për këta. E megjithatë ajo ishte kaq falënderuese. Na falenderoi kaq shumë për këpucët e reja, fëmijët u gëzuan kaq shumë nga kjo dhuratë, edhe ajo ishte një nënë vetme që i rriste vetëm me fëmijët e saj. Absolutisht ishte një dhuratë që preku zemrën e saj, por më shumë na preku ne, që shikojmë nevoja kaq të mëdha dhe mund të jemi, po themi, një ndihmë e vogël për ta. Të mendosh sot duket absurde në këtë vit 2025-ën që të mendosh se ka fëmijë që s'ka një palë këpucë veshur, por ja që edhe ka. Dhe cila është dëshira juaj në këtë vit të 8 të kësaj fushate? Fëmijët rriten. Unë kam kuptuar një gjë që fëmijët rriten dhe gëzojnë për çdo dhuratë, por fëmijët e mbajnë mend kur ti je kujtuar për ta.
Fëmijët mbajnë mend kur ti ke treguar dashuri në një formë që ka sjell tek ta një farë ndryshimi. Edhe nëse ne ndihmojmë një fëmijë të vejë në shkollë më i veshur, më i sigurt, me këpucë më të reja, ne kemi ndihmuar në vetbesimin e këtij fëmijë dhe ai fëmijë ka për ta mbajtur mend. Në këto 8 vite, ata fëmijë që ne kemi bekuar, po them, në fillim të këtij projekti janë rritur, ata e mbajnë mend. Kështu që le t'i ndihmojmë t'i hedhin hapat e tyre të sigurt ndërsa rriten. Edhe t'jenë nesër të rritur që do ta ndjekin Zotin edhe do të duan të ecin në rrugët e tij. Si mund të bashkohen të gjitha ata që po na ndjekin ose dëgjojnë në këtë momente në këtë nismë, si mund të bëhen pjesë? Një nga dëshirat që ne kemi pasur është që dëgjuesit të mund të përfshihen vet. Pra, ata kërkojnë, po flasim, një numër të zakonshëm të këpucëve që mund të ketë një fëmijë ose një numër specifik dhe të mund të dalin vet, të blejnë një palë këpucë të reja, t'i paketojnë ose jo, nuk ka shumë rëndësi, por t'i blejnë dhe t'i sjellin këpucët e tyre të reja. Pastaj, nëse kjo është e pamundur, janë të mbingarkuar, nuk dinë se çfarë këpucë të blejnë. E kuptojnë, të gjitha këto gjërat e tjera mund të dhurojnë nga ana financiare një shumë që ata kanë për zemër dhe ne pastaj do të blejmë këpucë të reja në përputhje me numrat që fëmijët kanë, gjinin e tyre dhe kjo është mënyra se si ata mund të përfshihen. Tani jemi në nëntor, dhjetori po vjen shpejt. Si kanë qenë dhurimet? Ka pasur dhurues këto ditë? Po, ne kemi vazhdimisht sa herë që projekti fillojnë, po themi, dëgjuesit besnik të radios, ata përfshihen me njerë, ose marrin përkushtimin, thonë që edhe këtë vit unë do të përfshihem. Kështu që ne fillojmë të bëjmë ato porosit e para, sidomos për dhuratat financiare që ne marrim, porosisim këpucët në numrat më të zakonshëm, po flasim nga numri 35 deri në numrin 37-38 janë numrat, po themi, që janë më masivisht më të përdorur dhe unë përmend sepse ndokush që na dëgjon në këto momente mund të jetë duke i shkuar në mendje që okay, po çfarë këpucë si qysh tek, domethënë mund ta japin dhuratën e tyre. Kështu që ka nisur këto përgatitjet. Nga ana tjetër, pa diskutim që ne kemi marrë listat e fëmijëve që do të marrin këpucët që nga muaji tetor. Me numrat përkatës. Pra ne i dim numrat e tyre të këmbëve, i dim gjininë e tyre dhe thjesht kjo është ajo faza e sulmit e quajmë ne, që ne mbledhim këpucët, i paketojmë, i bëjmë gati në mënyrë që diku nga mesi i muajit dhjetor të mund t'i shpërndajmë pastaj tek fëmijët. Po, dhe makina me këpucët e Krishtlindjes nis udhëtimin. Po. Sa bukur në këtë periudhë festash. Si e shikoni rolin e medias, përfshirë edhe Media 7, në përhapjen e vlerave të dashurisë dhe të shpresës sot në shoqërinë e sotme? Unë shikoj faktin që media na bën bashk. Kur ne bëjmë thirrje për një palë këpucë Krishtlindje, përfshihem si unë me një ofertë timen për të dhënë një palë këpucë Krishtlindjesh, ashtu edhe një nga dëgjuesit tan besnik që sot jeton në Gjermani apo jeton në Zvicër, por që dëshirojnë sërish të japin diçka për komunitetin nga ata vijnë. Unë kam marrë mesazhe shumë prekse nga dëgjuesit tanë që tashmë jetojnë jashtë Shqipërisë, edhe thonë Jona, unë e di se çfarë do të thotë të shkosh në shkollë me një palë këpucë të grisura. Prandaj unë dëshiroj që një fëmijë në Shqipëri të ketë mundësi të shkojë me këpucë të reja në shkollë. Dhe shumica e miqve e dhuruesve tanë e kanë prekur, e kanë përjetuar këtë gjë nga afër dhe duan që të mund të shikojnë një ndryshim tek fëmijët në Shqipëri. Absolutisht radio na ka bërë bashk këtu në Shqipëri, në Tiranë, jo vetëm thash, kjo gjë nisi për Tiranën sepse ne këtu jemi, mund të lëvizin më kollaj nga ana praktike, po ja ku ishin kishat e Lushnjës, të Korçës që thanë që edhe ne duam që të përfshihemi, edhe ne duam të bëjmë diçka për fëmijët tanë. Kështu që së bashku jemi duke çuar shpresë në vende ku nuk ka shpresë dhe jemi duke ndarë dashurinë e Perëndis. Sa herë që ne shkojmë dhe i takojmë ta fëmijë, ne i bekojmë ata edhe ne lutemi për ta dhe ne dëshirojmë që ata të ecin në rrugët që Perëndia ka për ta. Ne vazhdimisht bashkëpunojmë me kishën lokale dhe arsyeja për këtë është sepse duam që këta fëmijë të jenë pjesë e kishës lokale, kishët ta njohin që
që jemi duke i ndihmuar dhe duke i mbështetur në momente të ndryshme të jetës së tyre. Suksese Jona. Edhe unë vërtet uroj dhe lutem që të bëni të lumtur sa më shumë fëmijë në këtë kohë festash, në këtë prag Krishtlindje. Faleminderit Nela për hapësirën që ju na jepni gjithmonë në Familja 7 për të folur për këpucët e Krishtlindjes dhe jo vetëm mua, por edhe për gjithë punën që ti ke bërë me të gjithë të angazhuarit me këpucët e Krishtlindjes përgjatë kësaj periudhe. Të falenderoj Jona, ndërkohë miq ju kujtoj se javët në vazhdim në programin tonë ne do të sjellim her pas here falenderimet edhe reagimet e gjithë atyre që janë bekuar nga këpucët e Krishtlindjes, nga drejtues të institucioneve, të organizatave të ndryshme të kishave tona ungjillore. Menjëherë pas së bllokut publicitar, ju do të keni mundësi të ndiqni një mesazh falënderimi dhe një thirrje për fëmijët në nevojë që vjen nga Shkodra.